fakt që nuk kemi pasur në thumb një kolegën tonë gazetare, edhe pse pres nga ty ndonjë fjalë të tipit që wow, si guxon ta krahasosh të thuash që kemi kolege. Në fakt, sa po edhe në plera 20 e kusur vite gazetari, domethënë. Mirë, se për ca vite i bëjmë ne aq 20 vite. Po unë do thoja sikur më kishte marr malli të kisha një mama tjetër përballë që të bëni muhabete mamarash. Kemi pasur fare këtë sezon në fakt. Ftojmë në thumb Fiodora Fiora. Përshëndetje. Shik dhe elegante si gjithmonë. Serioze. Serioze. E mbyllur deri në gryk. Po pse kështu më vaj? Po mbyllur deri kështu. Nga që shoj gjithmonë ju këtu, nuk ju konkuroj dot tash më mirë. Ja, se këmba të shkuhet. Ja, ja, se pare duhet. Si jeni? Mirë, faleminderit. Faleminderit që pranove ftesën dhe erdhe në kosherën tonë. Shumë faleminderit për ftesën. Radhë parë mes kolege shumë të vjetra dhe shkënaqësi se unë në fakt kam qenë herë pas herë në një pjesë të humbit kështu me në një intervistë, por këtu nuk sheqen ndonjëherë, kështu që gjëra gjatë si do ta marrim sot shtruar. Nuk e qen deri tani. Aty janë letrat, do ti marrësh në dorë. Okej. Po të duash i përzien, nëse bie letra e kuqe janë pyetjet e mira që i bëju. Nëse bie letra e zezë, është pyetja pak më ngacmuese që bën. Okej, direkte. Kështu pa marr frym fare. Por ti që nga me fat edhe nisi me këmbën e mbar. U bën 20 vite, 20 vite janë bërë, mos janë bërë më shumë në media. Kështu si e thonë, po më duket vetja wow. U bën plot që nga viti 98 që unë kam vënë këmbë për herë parë në televizion. Në Alba TV, mos gaboj? Alba TV nuk ekziston. Nuk ekziston më po, po brezi jo normalisht e mba mend sepse mezi kishim ato televizione në atë kohë. Në atë periudhë kur ti e nisë karrierën, është ajo që ti ke arritur sot, ajo çka ti ndërroje? Kur kam nisur karrierën, nuk e kisha fare idenë e asaj çka do ndodhte. Ti që televizionin e kisha shumë e qef. Kam qenë thjesht një prezantuese e motit, e horoskopit, domethënë, tamam si ato filmat ku ti e fillon si ajo prezantuesja e motit. Motit naive, fmi, dhe gazetarin e kisha gati një ambicje të pamundur sepse në atë kohë gazetarët në Shqipëri ishin shumë të rrallë. Kam përshtypjen se aty ku kam pritur sot, me siguri që nuk e prisja në ato fillimet e mia. Ashtu ë? Jo sepse ishte në mod të ishe showgirl, ishte në mod të thjesht të ishe në ekran, edhe pse ishte një eksperiencë e re, po nuk kishte akoma një sfidë gazetarie, kështu që me kohën kam evoluar. Kap një letër tjetër. Hajde. Hajde tani. Se më parosi. Pikërisht për ti lënë këto momente të bukura. Dhe të më tregosh momentet më të vështira të karierës tënde. Kam pasur momente kur vërtet njerëzit që kam intervistuar më kanë shkatruar sistemin nervor. Pse? Kam pasur një intervist me Edi Hillën, që është një piktor shumë i njohur, një artist i jashtëzakonshëm, por një njeri jashtëzakonisht i vështirë për të intervistuar. Dhe përpara se të bëja intervistën me të që isha përpjekur shumë, kishte një ekspozitë personale, ishte një ditë nga ato që binte edhe një shi jashtë, o zoti madh, ju e dini të dalësh me kamera etj. Dhe kam bërë 2 orë një bisedë se si ata kishin intervistuar shumë mirë në Polonia, në Rumania, nuk e di kush ishte, po se gazetarët shqiptar nuk dinin dhe nuk e gjenin dot. Edhe një 2 orë përpara se të hyjnë intervistë ishte pikërisht një kështu që o zot çmundesh që erdhe. Pse i hyra? Pra e bëra intervistën, do një intervistë shumë e mirë sepse do të duaj eksperjenca vend vetën, do luftosh, por me iku çdo fije energjie pozitive që kisha për atë dhe i thosha gjithë njerëzit tek më ka shkatëruar sistemi. Kapi një letër tjetër. Atëherë. Ta. Po ti vetë, Fiodor, ke anulluar në një intervist? Kam anulluar një intervist me thënë të drejtën së fundmi, për cilën dhe i kam kërkuar ndjes, është një kolege jona shumë e njohur, Udina Magjistarit, kisha programuar një intervist me të, shkova deri në klan, dhe konstatova që intervista ime niste pas një orë e gjysmë. Pra kisha marrë një timing tjetër nga asistentet e saj, dhe me thënë të drejtën atë moment unë dhe u revoltova, sepse sigurisht që ne punojmë, ne e dim që duket e bukur kjo puna jon, po kemi është një tmerr etj etj dhe më duk me thënë të drejtën pak mungesë korrektësie. Megjithatë, më pas u sqaruam dhe kuptuam që ishte thjesht një gabim në mënyrën se si ishin menaxhuar. Dhe sigurisht unë shkova 2 javë më pas e ftuar te Rudina dhe me thënë drejtën patëm një bisedë mes gozave shumë të bukur. Po atë ditë mbaj mend që kem qenë tepër e revoltuar dhe thosha po mirë, pse mendon se koha ime është më pak e vlefshme se koha e tyre. Je tip impulsiv që reagon në inat parë, le të themi? Jo, por nëse dikush ma mbush mendjen për diçka, është shumë problem që të ndryshoj mendim. Dhe është më e keqe që dikush ma thot një gjë disa herë sepse karikohem, edhe filloj të marr
kot, një tip kaq i qetë, ti ke një zë gati nga ata, ke parasysh që përdoren si terapi për të vënë në gjumë. Se kjo është e qetë, relaksues. Çiko ç'ndo? Gjithashtu është Fatma kur un kam ngritur zërin, kam marr ferra uratën sepse u lëraz, domethënë mes ta kam kokë. Por me vitet kam mësuar që të mos flas aty në atë moment, të bëj atë anger management për veten time, pra ti lë kohë gjithë që të qetësohet. Në 90% të rasteve ja dal që them, "Okay, do flas më pas." Lëre të iki. Ato 10% që pastaj mos e di para. 10% ka pasur njerëz që me të vërtetën mundet të kem vënë vizën aty ke edhe. Me vërtet? Okej. Po qëndron deri tek të bërtitura dhe ngritja e zërit apo ka një moment më shumë që mundet. Po im vëlla për shkakun e ka provuar një tavull, shqyqy që s'postoi kokën, sepse sot e kësaj dite ma kujton sikur të më kishte zënë ajo tavlla, më thotë mua dhe ato tavllat e kosin drejt kanë qenë rrugë për xhami. Po, po. Kam një letër tjetër. Okej, Shana Dele Kuqa. Shiko, me qenë se jemi tek të nxehurit edhe nervat që herë mbas here fëmijët të vegjël i shkaktojnë, duhet ta pranojmë se që jemi në nave. Si ja del mban për të ruajtur qetësinë me djalin? Na vjen ndonjë shkon tensioni 1 milion, ju besoj dini vet këtë, po në atë moment aty. Dhe ti për çfarë shkon tensioni 1 milion? Kur ti nisesh me një vrut papartë ai bën kështu. Dhe ti thua po kush të ka gjuajtur ndonjëherë? Kupton se më çmonde. Por un bërtas pak me Alteon se duhet bëj gjithmonë rolin e mirë të keq policit jam domethënë edhe ai na ka vënë emra gjithve mami është pak a shumë domethënë un jam joja sepse thot gjithmonë jo për çdo gjë nëna është poja mami është pak a shumë pra un gjithmonë jam përpiqem ha edhe ndoshta edhe jo edhe po ta menaxhoj situatë po që një herë edhe ngrem sërë tani mos bëjmë kot tani mos bëjmë kot tani sikur kemi se... rënë nga tempulli i Budës e kupton ti faleminderit që na e thes po ndihemi mirë jo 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 kam një letër tjetër. Por për të qëndruar sërish pak tek prindërimi dhe besoj se kjo është një pyetje që ty do të bëhet në çdo fazë të jetës. Sa e vështirë është ti jesh një nën single, ti jesh vetë, edhe nën, edhe baba, sepse normalisht që është ndryshe kur fëmia është i vogël dhe ndryshe kur fillon edhe rritet ti edhe vetë që është 5 vjeç Alteo tani, kështu që besoj që 5 e gjysmë është më ngjarë. Rita është ndryshimi. Ndryshon edhe nuk është e thjeshtë. Unë mendoj që është si ti ish pak detit në këmbë. Vetëm e kupton. Çdo gjë ta mendosh dy herë, çdo gjë edhe kur e merr një vendim detyrimisht ndjen atë mungesën që shikon, ndoshta do kishin më e mirë ta merrja, ta ndërmerrja këtë gjë së bashku me një mendje të dytë. Mirë, po e di si është puna vajza nga ndonjëherë ne nuk zgjedhim se si jeta jon do vi. Por mua më e rëndësishme është që ai brenda kësaj gjës që ka, pra kësaj familjes tonë të vogël, që ne e cilësojmë mami, unë, Daja, gjyshi, nëna, pra njerëzit që ka shumë afër, ti jeti lumtur. Sepse duke qenë i lumtur, sigurisht ti do përballesh edhe me pyetjet, edhe me sfidat, edhe me faktin që je vetme, por do kuptosh që je përpjekur të bësh një gjë të mirë dhe duke shpresuar që fëmia kur të rritet do ta vlerësoj këtë gjë. Ka pasur një moment ku ti e ndjere paragjykuar nga njerëzit për vendimin që ke marrë? E paragjykuar jo, por unë mendoj për shkakun që një arsye e madhe pse unë vazhdoj të jem vetëm, është fakti që unë kam një fëmijë, sepse mendoj që në Shqipëri kjo sado e vlerësuar të jetë, nga ato që mund të jenë një njerëzit me mendje të hapur etj. Kanë shumë vështirë t'ia pranojnë vetes që shikoj se kjo vajza apo kjo gruaja këtu tani po ka patur përveç se kurajon që të ketë të rrisë një fëmijë vetëm, po unë dua të rri pranë saj për ta bërë këtë rrugtimin bash. Kështu që e vetmi regret që kam, vetmi le të themi keqardhje është që Alteo i do këtë gjë, e kupton? E kërkon ai tani sepse ai po rritet edhe pyet. Por biçem të shpjegoj që ka familje me mamin dhe me babin, ka vetëm me babin, ka vetëm me mamin. Dhe duhet të them pak shpesh edhe publikisht, duhet të them shumë shpesh, familjet e kohëve moderne janë realisht shumë llojshme. Në përgjithësi janë të gjitha kategorive, kështu që një arsye ka shumë prindër të vetëm sot dhe unë më mirë jam kështu sesa të isha një prind i pakënaqur që do më duhet të shpjegoja fëmijës tim se ja ti mund ta ketë braktisur ose pse nuk është me të gjë që ndodh rëndom. Kap një letër tjetër. Hajde. Ka po Dora, se më habi tani. Ka shpërkatsak që kanë këta meshkuj shqiptar. Po me sa duket po. Ose s'kam pasur unë fatin për të gjetur një njeri që vërtet të jetë gati për ta ndërmarrë atë hap, nuk e di. Nuk mendoj se është vetëm çështje meshkuj shqiptar. Mendoj që gjithë bota është para një dileme shumë të madhe në marrëdhëniet njerëzore. Aq më tepër pastaj në shoqërinë që... jona që sido që të jetë vazhdon të jetë tradicionale dhe të ketë ca koncepte. Sado që të përpiqen një familje normale dhe nuk i tekalon dot jo më të
pretendosh për... Sado që të përpiqen brenda vetes tyre, vetëm me çunat e lagjes. Dgjoj, miqë jemi këtu. Pavarësisht se duan të bëjnë si mendje hapur etj. Po këto çunat e lagjes falen darkë. Tani më qenë se jemi këtu pa letër. Fjodor, nga ana tjetër, duket sikur në momentin që ti ke marr Alteon ndihesh më e plot dhe ndoshta dhe vëmendja jote është zhvendosur totalisht nga gjetja e një partneri që mund të ketë qenë më në fokus dikur. Jo, s'ka lidhje. Apo jo. Jo, fare. Un nuk kam thënë asnjëherë që un kam qenë pa një lidhje në jetën time. Pas që bëhet fjalë në këtë pjesë. Ajo që un them është se s'kam gjetur babain për Alteon. Kjo është gjetje. Sepse tani më kur vjen në këtë pikën këtu, ti mendon gjëra dy fishe dhe njeriu që do të fusësh jetën tënde dhe ai duhet jetë shumë i bindur që do të jetë prezant në jetën tënde jo vetëm për ty, por edhe për një fëmijë. Kështu që mendoj që duhet jetë një njerëz shumë i vendosur, i cili të më dojë shumë mua dhe Alteon në këtë rast që të mund ta marri këtë vendim. E ke prezantuar në njërë Alteon me dikë? Jo. Shok e shoqe plot. Ta përderisa po e thotë, do të thonë që akoma nuk. Jo. Sa e kuqe pas ke qenë në Fjodor. Jam njëri mirë. Po, nga ëndra që thonë që të gjitha vajzat e kanë të vishë njërë fustanin e barë, ti ke ishur dorë? Se kam pas një ëndër që të bëhem kështu. Sepse, kur kam qenë e vogël, në ato sfilatat dhe gjirot e pare që bënim në këto dyqane, ka qenë, nuk e di nëse duhet ta themi, Geraldina Sposa, ka pasur dyqanin mbrapa Akademisë Arteve dhe mbaj mund bënim ca xhirime dhe kam veshur disa fustanet barë, dhe kështu që kam veshur. Unë kam hequr dorë nga martesa rreth 6-7 vite më përpara. Sepse më dukej sikur po të kisha lek. Vetëm dasëm s'do bëja. Jo nga martesa si institucion, nuk kam asnjë gjë kundër. Po me dasmën thosha, kur shifja kostot që vinin vërtet, thosha, më kthejnë komplet budallëj. Mund të kemë shlefë në marrëdhënie e botës për mbys. Kur e mendoja thosha me një grup mish, të marr një anije të vogël, pra mendoja një gjë kështu. Të vogël. Fan, jo një gjë kështu ceremoniale. Nuk e di, është individuale ajo pjesë. Absolutisht. Tash mos e kishim në datë, madhësh obizi, po. Po na duhet burr një herë para dasmës. Ke pas në një moment ekstravagance që ne nuk e dim, po në një moment shumë ndurie. Apo je gjithmonë kaq që kontrolluare? Un pi. Desh? Po dem, gallat fare kur dem, se vetëm qesh. Pi vert kuqe për Zotin edhe jemi gjithë kështu, domethënë, un imitoj shumë njerëzit për shembull. Me vërtet? Po. Edhe më vjen shumë natyrshëm. Jam njëri shumë fan. Gjithë ata që më njohin nga afër, thonë si ka mundësi se ti je komplet ndryshe nga ajo që duket. Vajza serioze. Kam një del karagjozlloku që normalisht më duhet çik verë kuqe që ta nxjerr. Po. E pim atë verën e kuqe dhe ajo është edhe shkaktari pak kileve më tepër që dua ta heq, por nuk e heq. Po ku janë? Aty në përpara. Ku janë? Më thua ndonjëherë ka vënë ti. Po të rrethot një moment pikant. Të një momenti kur ke qenë e derur, për shembull që e mban mend që është. Po mbaj mend për shembull që një herë kam qenë në Barcelonë dhe jepja makinës dhe kam kaluar një 6-7 semafor me të kuqe që isha totalisht e deu. Jo. Që mund të kisha përfunduar me një burg spanjoll. Po mirë, domethënë. Personi që ishte me mua makinë dhe ndalo të lutem si ta kesh mundësi. Të pagë digi unë. Jemi larg në udon mes natës ose kështu gjë, besoj keni bërë. Po, sigurisht. Nuk kanë gjëra të munduria, janë gjëra të vogla kështu. Po më pëlqen shumë të dehem me tim vlla. Ai është shumë fan. Ne kemi një super marrëdhënie dhe kur dehemi i marrim të gjithë përpara, domethënë, au, iu, bëjmë shok me taksixhin, shtym njëri tjetrin rrugës se nuk ecim dot, kemi bërë kështu gjëra. Ja, këto janë ekstremet e mia. Shikoj, meqenëse jemi te vllai, në gjithë ato vite ka pasur në një moment kur marrëdhënia juaj mund të jetë acaruar pak apo të keni pasur në një krizë? Po sigurisht, ka pasur një moment kur ne u lodhëm pak a shumë të gjithë mundërisht, në fakt. Edhe ka qenë momenti kur i mat bën një aksident dhe sigurisht unë jetoja në Shqipëri, ai në Greqi, shkonim, vinim dhe nga ndonjëherë gjërat edhe tensionosh. Jo ne të dy, po njerëzit e tjerë që janë rreth e përqark, thonë po pse ti bën kaq shumë motra dhe bën më pak etj. Tipike muhabete shqiptare, normalisht. Ka qenë një moment ku nuk po dinim më dhe nuk po kuptonim se ishte edhe lodhja psikologjike për atë që na kishte ndodhur. Po zgjati shumë pak, sepse im vlla i thot tani të gjithëve, i thot gruas përgjithsisht, vjen motra ime, mami me babin, vjen Bela, i thot përqenin, vjen ca vende bosh, pastaj vjen. Gruaja okay. Të fletë kur nuk herë pas herë, jo. Herë pas herë me bëjsh irë.
fane, ajo nuk është as shqiptare, nuk e kupton fare këtë, thot. Po unë e ndjej shumë që ajo nëse ka një njerëz problem në jetën e vet, kjo jetë pastaj është motra. Por e ndjej që ajo këtë gjën këtu e shikon e ka parë gjithmonë që ditën një si pak si rrezik. Realitete. E kupton thot ajo, ajo është këtu, unë jam këtu normale, ka një letër tjetër. Ne nuk jemi ai format kunate që dashurohemi. Ne jemi dy konata që respektojmë mirat. Po dhe që keni fatin të jetoni larg, kështu që biti gjitha. Kjo është larg. Është çelësi i suksesit të çdo marrëdhënie. Sa kohë kemë vlajin mirë? Pa, ja e zezë, më në fond. Të kthejmi një qik tek profesionin, tani. Zakonisht, gazetarët që kanë shumë vite vërdal, thonë për këto të rejat. Po se tani është ndryshe, se këto nuk kanë bërë aj sakrifica sa ne, e kanë më të letë, ti si e shikon në gjykimin tëndë? Ka shumë diferencë, duke filluar që nga brumi moderatoreve të reja, krahasuar me brezin tjetër? Unë mendoj që është evolimi kohës dhe fatkeqësi e këtyre vajzave. Sepse nëse ne na duaj punonim pak më shumë, edhe të lumtonim pak më shumë, edhe kur dinim për një intervist, kishim lexuar parë ose dëgjuar mirë për atë që do intervistonim. Tani më, edhe sikur ajo të kupusi një muft, mund të marrë 1,5 milion klikime dhe ajo të bëjë audiencën që do. Ka audiencën e caktuar secili prej nesh. E di që audienca jon e imja të paktën ka rënë pafund, kemi dalë nga moda, por për mua janë shumë të rëndësishëm ata 10,000 njerëz që duan të shohin pak art apo kulturë, sepse gjërat e tjera aty janë. Por duhet jemi të sinqertë që nëse i gjithë bota po na tregon një trend të tillë, nuk kemi ne pse si shqiptar të shpëtojmë. Nëse gjithë bota nuk i sheh më njerëzit në fytyr, por i sheh si Kim Kardashian, do të thotë që kemi një evolim të një specie tjetër e cila ne me shumë dinjitet duhet i lëmë vendin kësaj species për të vazhduar rrugtimin e saj. Ato që janë vetëm to show up detyrimisht mbarojnë aty dhe mbarojnë shumë shpejt. Po ti vetë ke ndjer presionin nga drejtuesit e ndonjë televizioni për shkak të këtij trendi që sapo e përmend edhe vetë. Në ndryshimin e formatit ose të thotë po shto diçka, po bëj kështu. Është e vërtet, po. Edhe madje edhe sfundimi e kemi diskutuar në shik që duhet të punojmë dhe të mendojmë se si për të rrisim numrin e klikimeve. Me thënë të drejtën, unë qesh ndonjëherë dhe bëj shaka dhe ju them gjithve, por unë nuk e marr dot në telefon noizin se nuk ma hap telefonin, e kupton? Kush e ti? Dhe kam shumë respekt, po thjesht e di që ai ka mënyrën e tij të marketingut, më bindur që do jem un gazetar që do zgjidhi për të shkuar në emision. Edhe e them këtë duke qeshur dhe nuk e marr dot ato 1 milion klikime. Po stresin e është djalë shumë i mirë të betoj, më kam bërë shumë fan atë intervistë dhe se njerëzit janë marrë me atë. Më zhduku shumë e çuditshme në fakt edhe kam menduar që çfarë ka ndjer, çka ka përjetuar Fjodora në ato momente, domethënë duke qenë se ti identifikohesh si gazetare, kulture, ke marr piktor, më së shumti që jo shumë njerëz. Po muzika te kultura hynë dhe ky trend hynë te kultura. Është stresi. Të thuash që pse do marrësh Nicki Minaj, kush ka bërë atë twerk? Po detyrimisht, domethënë ka edhe kështu muzikë, pra do do ti do futesh patjetër. Nuk ndjehem në asnjë moment në një siklet apo në një dyzim. Jo, po bëra një gabim shumë të madh. I thash atij sa më pëlqen ajo kënga Sienna Mo. Dhe tani e kam menduar unë. Komplet out. I thash ajo kënga jote Sienna Mo, Sienna Mo më pëlqen shumë. Okay, detyrimisht ai ka një këngë të nosh, dhe me këto ari në shmirë. Ai ishte një djalë shumë i mirë, qeshi dhe tha, "Okay, okay." Një projekt kështu ëndër? Okay. Unë, me thënë të drejtën, kam fiksim një emision francez i cili quhet Taratata. Është një emision që thret muzikantët dhe artistët më të mëdhenj dhe më të mirë në botë që performojnë aty live. Do të thënë kanë qenë nga Shakira, nga Beyoncé, nga jo ka qenë. Po e di që nuk mundem sepse nuk kemi një treg shumë të vogël, por Taratata është një emision spektakolar. Kur për shembull aty ka performuar She Wolf Shakira, vetëm ta shohësh, do të thënë zot, po si së më qove? Aty. Po mendoj, në fakt, mendoj gjithmonë nga që ka marrë dhe vetë pjesë në një spektakl kërcimi dhe Shqipëria janë bërë shumë spektakle kërcimi. E ke menduar një herë? Se nuk e bërë pjesë? Se ti dhe unë kemi ngellur. Po. Kam një histori shumë të lezeqme me këtë gjënë. Faktikisht, në spektaklin e parë Dancing with the Stars në Vision Plus, Olta Dulaku dhe Vera Grabockam kanë bërë propozim për të qenë pjesë. Pas me mori pjesë Jonida Asheu. Në parim rash dakord. Mirë po përkoj me një udhtim që unë kisha vendosur ta bëja në kub. Ha, pra të lije kubën tani për dy natë bazim. Kisha ndërruar për atë kubën dhe aty u shtyn gjërat siç shtyhen me këto prova dhe më thonë që do fillojmë të them nuk mundem sepse jam në kub. Do iki në kub, i kisha prerë ato biletat që 3 muaj përpara. Më vonë që më ka thirrur Vera, Tere Alketa, Olta, Vera, Xhani
i vogël, po. Si arriti mos ta kthej mendjen. Por jo, unë qëndrova stoike dhe nuk e pranova. Në atë moment aty kam përshtypjen që i vura vetes një biznes të madh. Nisën e vetë. Si je në marrëdhënie me Alteon? Je xheloze? Kështu nën overprotective kur e mendon nesër pas nesër me një të dashur? Kam qenë ajsa një herë njëra nga babysitterat e mia që kisha në shtëpi më ka jepu pikërisht për këtë fakt, sepse unë vërtet u bëra xheloze. E kuptova më pas që mënyra se si isha sjell, ishte se ai u afeksionua ashtu se sa hyja unë në shtëpi ai qante mbas asaj dhe jo mbas me. Edhe miku truri, totalisht. Mirë po, kam kuptuar me kalimin e kohës që ai e di shumë mirë kush është mami dhe kush janë të tjerë. Kam kuptuar që nuk duhet bëhem xheloze, se duke e lënë atë të interaktoj bëhet më social. Dhe kjo më lë dhe mua kohë për vete, më lë mundësitë. Ai nuk është nga ata fëmijët që kanë mbas dere se ti je kështu, sërish. Dhe tani kur e marr ndonjëherë se po rritet, e kapet puthe, fus poshtë, "Ma më marr thotë, sikur do ikësh për fare dhe s'do vish më, po më lëri çik për nesër." Ai them të puth se po rritesh dhe nuk do më lësh ti më që të puthe, kupton? Kështu që mundojmë ta shtryd sa më shumë që ti e mundu. Sa të kuptoj. Ma e tani e dhëllit të intervjist e ikim në shpi. Ti këtë shtrydhim. Jodora, falem derit shumë. Ishte një biset që unë kam shijuar pa mas. Shumë falem derit. Dhe unë shijuar. Po këta shumë.